Për të folur më shumë, unë kam në lidhje të drejt për drejt në këto momente gazetarin Stavri Marko. Përshëndetje, zoti Marko. Përshëndetje. Atëre, arrestimi i Fredi Belerit konkretisht është bërë në lokalin e tij në Mosgaboj në Himar. Cilat janë të dhënat që ju keni si gazetar? Përse është arrestuar Fredi Beleri? Pikse pari, ne nuk kemi në informacion veç asa që në janë serviru nga burimet e policisë shqiptare të cilin arrestoi pas mesit natës në ambjendet e biznesit e ti, sigurisht, me disa shokët e ti, nuk e dim tepër të shpjegojmë. Por, veçanta është sepse është kryer arrestimi në një orë të papërshtatshme dhe shumë shqetësuese edhe vetë familjen, komunitetin edhe për çdo gjë tjetër që ne diskutojmë. Do të ishte më udhës të bëj arrestimin të nesër në mëngjes edhe ti paraqitej pranë prokurorisë. Përse? E keni fjalën për sot? Përse pikërisht jo sot? Jo për sot. Përse? Natën, që është bërë arrestimi natën. Natën, aha. Përse? Ndoshta, domethënë hetimet e prokurorisë e konsiderojnë si në flagrant. Këtë nuk e di, do të interpretuar ajo, kur do të merret vendimi i gjyqit dhe të tregojnë prova. Kështu që na kjo pikpamje do të thoshë që një skenë të tillë arrestimi gjallë vetëm terror dhe panik në komunitet, ndërkohë që është për të marrë shembull që ai komunitet atje raportet e policisë ka në mënyrë më të forcosur. Kuptoj. Si është komentuar gjërësisht në Himar kjo ngjarje? Si kanë qenë reagimet e qytetarëve? Unë do të thoshe se ka disa ditë që shqetësimi kryesor në lojës elektorale është kryeministri Edi Rama, i cili jo vetëm ka hapur një temë të madhe për sa i përket domethënë goditjes si bën kandidatit të fuqi plot, shumë potencial për të fituar bashkimin me Fredi Beleri, ndërkohë që ka edhe kandidatin e vet që është Jorgo Goro, i cili duket që është dytësor në fushat, pasi fushatën kryesore e bën zoti Rama, i cili ka përdorur tonë shumë të ashpra ndaj rivalit Beleri, aq sa është bullizuar nga vetë kryeministri kandidaturë e tij. Ndërkohë që do të thoshja që ka hapur e temat e tjera se që janë problemi pronës, problemi i ardhjes shumë qytetarëve nga Shqipëria dhe janë zotuar se pronave të imanës tani, një problem shumë i madh që ka ditë që po merr kohë në agjendën e diskutimeve të ekonomistëve të Dirama. Në kjo pikpamje do të thoshja që për post arrestimit të kandidatit Beleri, domethënë duhet parë një këndvështrim tjetër, do të shtuar disa pyetje pse pikërisht në këtë kohë ndodhin 2 ditë, 3 ditë përpara votimeve. Pikërisht arrestimi në 2 ditë para ditës së votimeve. Sa politik sipas jush e bën arrestimin e zotit Beleri? Kam përshtypjen që këtu duhet një skenar i cili nuk ka vetë për qëllim për të djegur kandidaturën e Belerit, por ka për qëllim edhe të ushtrojë terror dhe të rrënin ndaj votuesve të tij. Kështu që kjo do të ishte shumë një skenar i frikshëm, nëse do të thoshja që me përmendimin tim, unë nuk e di se çfarë vendosin votuesit atje, në rast se Beleri për shkakun nuk do të jetë i lidhur 2-3 ditë, nuk do të ushtrojë funksionin e tij si kandidat potencial për bashkinë e Marës, atëre vendimi zgjedhjes do të mund të jetë më ekstrem dhe mund ta bojkotojnë procesin zgjedhor. Mirë po, të bojkotohet një proces zgjedhor dhe për herë të dytë bashkinë e Marës të mund të konkurrojë me një kandidat vetëm, kjo bëhet një problem i madh që kalon dhe kufit në kontratën e Shqipërisë. Pikërisht duhet ta shpjegoj këtë arsye sepse jo më pak se një muaj përpara ky skenar ndodhi edhe në Mitrovicë, ku serbët e Kosovës u troqën nga votimi se quanin në pa drejt, dërsa nuk po... Pra mund të ketë një përsëritje të skenarit të Mitrovicës. Unë shofë se është skenari Mitrovicës i cili po zbatohet edhe një jug, për shkak të tensionet të mëdha, ne si komuniteti maljotik shënë parashikuar që tensionet do të shtoheshin në bashkinë e Marës, jo thjesht për shkak të blerjes së votave, ato blerje votave është çështje individuale, në fakt nuk do të trazuar me sigurisht ndonjë ndjekje penale shumë e rëndë. Domethënë blerje votave ka donator që dhurojnë pare, marrin pare, nuk është ndonjë problem i madh.
pikrisht në këtë lloj aspekti nuk dua ta nuk dua ta ta zmavoj domethënë problemin penal të votimit dhe shitberjes, por nga ana tjetër dua që dua të shpjegoj që në asnjë mënyrë nuk duhet që të shmanget një kandidat për shkak të kësaj votimi. Ndërsa shikoj gjëra të tjera që po zhvillohen me shpejtësi, si për shembull që Greqia, reagimi i Greqisë, reagimi i zotit Miçotakis që jep ultimatum të lirohet sa më shpejt Beleri. Da, do të isha shumë i kënaqur. Zoti Marko, pse mendoni se mori për masa kaq të mëdha? Për masa të mëdha në kuptimin që ka patur një reagim nga kryeministri grek, nga ministri Ashton Dendias, por jo vetëm. Ata kanë vënë në dieni dhe komisioneren dhe presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, por dhe diplomatin e lartë Josep Borrell. Atëherë, do të shikojmë retrospektivën. 20 vite, 22 vite përpara, që vitin 2000, të gjithë kryeministrat që kanë qenë në Shqipëri kanë pasur probleme me imanin gjithmonë në vitet e votimit. Duke filluar në vitin 2000 me zotin Meta, i cili fitoi vullnetshëm me forcat policore fitoi bashkinë e Imarës në atë kohë, konkurrente me zotin Bollano. Zoti Bullar në kohë që konkurrente edhe me zotin që ishte zoti Bereshën se kërnisët, përse i ka pas probleme në bashkinë i Marës. Po ashtu në vitet e më vonshme, si po shikoni tani, kemi probleme me zotin Rama. Pra të gjithë kërnisët e Shqipëris kanë pas probleme përsa i përket, pra Shqipëria vetë me kandidatin me homonjes në i Marë ka pas probleme. Ajo që duhet të shtoj që është me vëndë, pyetja juaj është se makarineve komuniteti që jetojmë në jug të Shqipërisë të kishim një Miçotakis që të ndërhynte për çdo grek që ju vërnëshin të jetë një ju, në çdo kohë në çdo moment, dhe të njoftonte edhe Evropën për këtë rast, sepse duke marrë shkas nga zoti Beleri, që pati një irritim të jashtëzakonshëm, ndoshta Greqia është në fushat, atëherë do të ishte e udhës që rreth 50-60 vite të tjerë i Mariot, të cilët janë në procese gjyqësore dhe ndiqen nga prokuroria për shkak të një ndërtimi ose në një obor në shpinë e vet, do të ndryhynte me kohë kryeministri i Greqisë, do të lindte ata në shpitalin. Pikërisht kjo është ajo që themi ne që sa herë që kryet zgjedhje, diçka do të bëhet për të mirë e komunitetit shtohet një rrugë ose shtohet një ushqens. Ashtu ndodhte edhe me zgjedhjet në Imar, që sa herë kur zgjedhjet do të ketë një reagim të Greqisë, derisa shikojmë sa më tepër për më tepër çështje pronësisë së pazgjedhshme, ajo bashkëngjitet me problemin. Zoti Marko, a keni dëgjuar dhe a besoni se ka shitblerje votash në Himar? Duhet të analizoj faktin që përpara dy javësh ka qenë i marrë një ekipi ose besë o dirit, dhe i cili ka marrë takim me kandidatet edhe me partit politike. Dhe aty unë informova që është diskutuar edhe që të bërë votës. Edhe si pas zyrtarëve të ose besë, atë ishin shumë rigoros të ndishtin këtë proces, pasi është prioritet e dhe i Bruxellit edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, për të gjithë kandidatët. Dhe ne kemi në raportin tonë, ne kemi përshkruar që një gjë e tillë është shumë signifikative për gjithë kandidatët. Dhe unë nuk ka arritur për shkakun e martë, kam dëgjuar unë në zgjedhjet e mëparshme të kit të kishte Shqipëri votash. Ndoshta mund të kemi një parti dominuese që zakonisht janë partitë me tendenca shqiptare, të jenë më të forta edhe më afër fitores, se sa në fakt një kandidat i cili rjet nga partia Bashkimi Vërtet e Njerëzimit që vazhdimisht ka qenë potencialisht për të fituar bashkinë, po mund të them që prej Omonias nuk besoj se do kishte një njerëzi të tillë të re që kishin blerje votash. Mund të kishte favorizime për shembull për shfrytëzim pasaportash në një kohë të shpejtë, ashtu siç mund të ketë brenda ligjit Partia Socialiste. Edhe nga Partia Socialiste gjithashtu do të shpreh që kishte program të ajo të shfrytëzonte, do të thotë legalizimin të shtëpive, që te i Mariotët është një problem jashtë zakonisht i madh, problemi mbi vendosjeve të tokave, problemi i një korrupsion të madh në hipotekat e Vlorës, një problem tjetër i grabitjeve të pronave, të cilat
sa do zoti Rama premtonte që neve kemi arritur qëllimin, kjo nuk është e vërtet, sepse gjithmonë ne shohim që imariotët janë më të cunguar në territorin e tyre, gjithmonë ne shohim investitorë strategjik që shtrohen, ndërtojnë në rajonin e Imaris, dhe do të thoshja për post saj, sot ndoqja zotin Berisha që doli për zotin Beneri, një konferencë shtypi, dhe premtoi një premtim që unë nuk kuptoj nga se buron ky premtim. Premtoi që do të sa të vinë pushtet do të heqë ligjin mbi korporatat me qëllim që ato të mos grabisin tokat e beletarëve dhe të imarëve. Kjo nuk e di se si zoti Berisha mund të përgjigjet për të që ndodhin në Belerin pikërisht për anullimin e ligjeve, duke mos shtruar ligjet se që janë ligjet e investitorit strategjik që votua për të dytë edhe nga antarët e partisë së Berishës për para një viti, apo ligjet të cilat shetëzojnë tokat e imarjotve kur ata e kanë edhe mbrojnë shekuj. Është pa kuptim kjo që deklaron zoti Berisha. Mirë, zoti Marko, cila është çështja që ndan kandidatët që janë në garë në Himar? Për mendimin tim, kandidatët kishin afërsisht të njëjtën program. Do të thonë, përsa i përket pronësisë, të gjithë premtojnë, por nuk mund të bëjnë asgjë, pasi pronësia nuk është zgjidhur, as me ligjin 2020 dhe as me gjithë aktet ligjore. Pronësia kanë përfituar ata njerëz që kanë pasur tapin me ligjin 751, i cili është kundërshtim të mbledhjes të gjithë krajinës së Marrës, të cilët kanë votuar në një referendum që nuk e njohin ligjin 751, për poshtë investitorëve strategjik që të dy kandidatët, si shpreh zoti Beleri, që unë nuk mund ta bëj tani kapitalizmin që ka ligjet e veta, dhe të bashkunoj thotë me qeverinë, ndërkohë që zoti Rama thotë nuk mund të bashkunoj me atë. Këto janë probleme shumë kardinale për të ardhmen e Ukrainës, nëse nuk zgjidhet ligji pronave dhe nuk ndalojnë investime strategjike për të cilat rëbën pronat me 1.5 euro dhe për banorët e tjerë të Himarës autoktonë, të cilës i përgjigjet komunitetit grek, që janë banorët e tjerë grek, thonë se nuk është bërë asgjë, ndoshta edhe për shkak të korrupsionit të lartë që kanë institucionet tona, kryesisht të hipotekës. Nga kjo, do të shohë edhe një element tjetër që premtimet të timin e pronave, aq më tepër që zoti Rama përmendte edhe komunitetin Himariot të Amerikës, i cili ka kontribuar për të kaluar ligji i pronës 2020, por me shpresën se si do të implikojnë, do të realizojnë në teren i cili pas 2 vjetër që shohim që ka qenë një ligj skandaloz, i cili ka favorizuar vetëm palën e vizitorëve shqiptar dhe ka dëmtuar interesat e popullit himariot. Dhe po të shikojmë akoma më tepër që në veri të Shqipërisë në 4 prefekturat toka është ndarë me ligjet e vjetra, jo me tapin ligjit 751, kjo do të përbënde njërisi të paparë në dhe të shojmë që si do operohet në të ardhme në pikërisht në zonë e Himarës. Desa Himara nuk e pranon ligjin 2020 i cili është miratuar për para 2 vitesh. E qartë, ju falenderoj shumë, zoti Marko, falenderit për intervistën. Falenderit dhe juve.